Për shëndetje të dashur fëmi, sot në lëndën e gjuhës Shqipe, do të marrim mësimin me temë, respektojmë regula. Pas këti mësimi, ju do të aftësoheni të kuptoni rëndësinë e zbatimit të regulave në ambjente të ndryshme, të tregoni disa regula që duhen zbatuar në muze dhe bibliotekë, të krahasoni rregullat që zbatohen në muze dhe bibliotekë. Për rregullat ne kemi folur shpesh dhe ju dini t'i zbatoni mjaft mirë ato. Ndalemi shkurt për të rikujtuar edhe një herë atë që kemi thënë për rregullat. Rregullat janë sjelljet dhe veprimet të cilat njerëzit i vendosin në komunitetin e tyre. Rregullat janë shumë të rëndësishme. Respektimi i rregullave është detyrë e të gjithëve. Rregullat i zbatojmë kudo, në rrugë, në kinema, në autobus, në shkollë, në klasë, në shtëpi, në mjediset publike, në muze, në bibliotekë e të tjerë. Sot do të ndalemi tek rregullat në muze dhe rregullat në bibliotekë. Fillimisht, shohim një informacion të shkurtër në lidhje me Muzeun e Shkencave të Natyrës. Muzeu i Shkencave të Natyrës ndodhet në Tiranë. Në muze janë ekspozuar kafsh dhe insekte të llojeve të ndryshme. Në përmjet tyre, tregohet si ka evoluar bota e gjallë. Në muze, kafshët janë vendosur të klasifikuara si pas llojit të tyre. Në foto, ju keni edhe disa pamje të mjediseve të muzeut. Pasi të kalëm situatën në të cilën ndodhemi, ju mund t'i kërkoni prindërve tuaj t'u shoqërojnë për ta parë nga afër këtë muze. Dëgjojmë së bashku historinë e Kaltrinës. Në muze. Kaltrina, së bashku me shokët dhe shoqet e klasës, vendosën të shkonin në muzeun e kafshëve. Fëmijët ishin shumë të emocionuar. Ishte hera e parë që do të shkonin në një muze kafshësh. Të gjithë ishin kureshtarë për ato që do të shihnin dhe do të dëgjonin. Mësuesja u lexoi disa rregulla që duhet të zbatonin gjatë vizitës. Ata i dëgjuan me shumë vëmendje rregullat. Kujtohu të marrësh me vete një bllok. Shkruaj një shënim kur shikon diçka interesante. Fol me zë të ulët që të mos shqetësosh të tjerët. Bëj pyetje, por në çastin e duhur. Gjatë vizitës në muze, nuk duhet të preken sendet e ekspozuara. Qëndro bashkë me pjesën tjetër të grupit. Ndalemi pak tek rregullat që lexoi mësuesja. Bloku do të na shërbejë ne për të shkruar një shënim kur shohim diçka interesante, rreth të cilës mund të pyesim kur të jetë çasti i duhur ose mund të diskutojmë më pas. Në muze duhet të flasim me zë të ulët për të mos i shqetësuar vizitorët e tjerë. Duhet të presim çastin e duhur për të bërë pyetje. Sendet e ekspozuara nuk duhet i prekim, sepse ato mund të dëmtohen. Duhet të qëndrojmë bashkë me pjesën tjetër të grupit për të shmangur ndonjë incident të mundshëm. Shohim edhe disa rregulla të tjera. Të hyjmë e të dalim me rregull nga muzeu. Të ndjekim udhëzimet e personelit të muzeut. Të mbajmë pastër ambientin që po vëzhgojmë. Të mos përdorim aparat fotografik. Kujtojmë se respektimi i rregullave është shumë i rëndësishëm si në muze
ashtu edhe në mjedise të tjera. Tani shohim një informacion të shkurtër rreth bibliotekës. Biblioteka është një mjedis në të cilin bëhet ruajtja dhe mbledhja e librave. Në bibliotek, vendosja e librave bëhet sipas llojit të tyre ose sipas autorëve. Një ndër bibliotekat më të mëdha është Biblioteka Kombëtare që ndodhet në Tiranë. Veç bibliotekës kombëtare, kemi biblioteka në lagje, në shkollë, në klasë, në shtëpi, kemi edhe biblioteka digjitale, të cilën ju mund ta përdorni pasi të rriteni edhe pak. Në klasë kemi folur edhe se si mund të bëheni anëtar të bibliotekës. Shohim së bashku disa nga rregullat që duhet të zbatojmë në bibliotekë. Sillu me respekt ndaj të tjerëve dhe ndaj librave. Mos fol me zë të lartë. Lexo librat në heshtje. Mos përdor ushqime brenda në bibliotekë. Në rast se hum një libër, duhet ta zëvendësosh. Librat që merren në bibliotekë duhet të kthehen në kohën e duhur. Respekti ndaj librave nënkupton mos dëmtimin e tyre. Kemi parasysh se në bibliotekë shkojmë për të studiuar ose për të lexuar. Prandaj nuk duhet të flasim me zë të lartë sepse shqetësojmë të tjerët. Një nga rregullat kryesore është mbajtja e librave me kujdes. Por në rast se një libër e humbasim, duhet ta zëvendësojmë. Zakonisht afati për dorëzimin e librave është 15 ditë, por lejohet që të bëhet shtyrja e afatit të leximit nëse nuk e kemi përfunduar akoma së lexuari librin. Hapim tekstin në mësimin me temë. Respektojmë rregulla. Lexoni me kujdes materialin dhe rregullat e listuara në tekst. Si detyrë në fletore do të punoni. Krahaso rregullat e muzeut me ato të bibliotekës. Cilat rregulla janë të përbashkëta? Pse? Ju uroj punë të mbarë.